Dekani i Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, Andon Kume, është një prej 4 kandidatëve për rektor në këtë universitet. 8 vite që ka drejtuar Fakultetin e Shkencave Politike e Juridike vlerësohen prej tij si rrugëtim plot sfida, që së bashku me kolegët kanë arritur sukses me të qenësishme. Dhe pas këtij rrugëtimi i shenjohet momenti për të bërë pjesë e garës më të rëndësishme në administrimin e një universiteti. Unë kam për 11 vitesh punoj pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës dhe 8 prej këtyre vitesh jam dekani i Fakultetit të Shkencave Politike Juridike, po ashtu edhe senatori i Universitetit të Durrësit. Duke qenë ky fakultet një nga shtyllat kryesore të Universitetit të Durrësit, edhe ideja apo dëshira për të kandiduar për postin e rektorit në këtë universitet ka ardhur natyrshëm, ka ardhur si një kërkesë e stafit akademik të fakultetit tim, por edhe si një vlerësim të punës që kemi bërë në fakultetin ton gjatë këtyre 8 viteve. Mos harrojmë që Fakulteti i Shkencave Politike e Juridike është sot lider në rajon, jo vetëm në Shqipëri për sa i përket ndërkombëtarizimit, është një fakultet i cili ka diploma dyfishe në të gjitha departamentet që ai ka dhe në të treja ciklet e studimit, duke filluar nga doktoratura me Universitetin e Tor Vergatës në Rom, nga një master shkencor me Universitetin La Sapienza, nga një bachelor me Universitetin e Gjenovës, nga një master shkencor tjetër me Universitetin Côte d'Azur të Francës, dhe po ashtu një diplom tjetër bachelor me Universitetin La Sapienza. Të gjitha këto arritje janë fruti punës dhe i bashkëpunimit të ngushtë që un kam pasur me stafin ton akademik, por dhe me mbështetjen e strukturave të tjera të Universitetit Aleksandër Mojsiu. Dhe për këtë të gjithë ndihemi krenar, sot jemi në ambiente të një laboratori i cili është pikërisht në funksion të një prej këtyre diplomave të dyfishta të masterit shkencor në të drejtë evropiane, që është diplomë dyfisht me Universitetin La Sapienza. Jo vetëm këto, por edhe sfidat që ka pasur Fakulteti Shkencave Politike Juridike në këto 8 vite, sfida me të cilat jemi përballur me sukses, duke filluar që nga tërmeti, protestat e studentëve, pandemia e të tjerë me radhë, Universiteti dhe Fakulteti Shkencave Politike Juridike ka treguar gjithmonë që ka ditur ti përballoj mirë dhe me sukses sfidat e ti. Në këto ditë të mbetura përpara procesit të zgjedhjeve, Kume ka zhvilluar takime ku ka paraqitur platformën e tij. Në vizionin tim, në ambientin universitar nuk është se ka realisht një fushat zgjedhore. Ne jemi rreth 300 personel akademik, por ne kemi vite që punojmë me njëri tjetrin, kemi vite që shkëmbejmë ide me njëri tjetrin dhe ne njihemi shumë mirë me njëri tjetrin. Ajo çka ne kemi bërë të gjithë kandidatët në këtë proces, le të themi fushat e zgjedhore, kemi bërë takimet tona me stafet akademike të fakulteteve të ndryshme, ku kemi shpalosur idenë dhe vizionet tona se si do të administrohet dhe si do të menaxhohet Universiteti i Durrësit në 4 vitet e ardhshme. Por thënë këtë, unë e përsëris, ne jemi një ambient shumë i ngushtë, jemi shumë i me njëri tjetrin dhe vlerësimet më të mëdha stafi akademik do t'i japi në bazë të eksperiencave tona si drejtues në këtë universitet, pasi të gjithë kandidatët vinë nga poste drejtuese, kanë drejtuar fakultetet të ndryshme të Universitetit Aleksandër Mojsiu. Duke ndarë disa prej pikave të platformës, Kume u shpreh se ka në fokus Universitetin si qendër ekselence akademike dhe kërkimore, duke krijuar një mjedis stimulues dhe mbështetës për zhvillimin akademik dhe personal. Por më parë, sipas tij, duhen zgjidhur disa çështje të rëndësishme, siç është transporti apo konvikti. Unë mendoj që UAMD-ja ka kaluar disa faza zhvillimi, duke filluar që në hapjen e saj, ku ne kishim problem në rekrutimin e stafit akademik dhe tashmë ne jemi të kompletuar me staf akademik dhe me një staf akademik të ri në mosh, i cili jep dhe garanci për vazhdimësinë e universitetit. Kemi pasur sfidën e lokacionit ku do të ndodheshim dhe tashmë kemi krijuar një kampus që është me të vërtetë me standarde evropiane. Kemi pasur sfidën e numrit të studentëve, por jemi sot universiteti i dytë më i madh për sa i përket numrit të studentëve. Unë gjykoj që 4-vjeçarin e ardhshëm, sfida e Universitetit të Durrësit dhe fokusi kryesor që duhet të ndërmarrim është ta kthejmë këtë universitet në një qendër të kërkimit shkencor dhe të projekteve ndërkombëtare, duke ndërkombëtarizuar universitetin ton dhe duke bashkëpunuar me partneret ndërkombëtar për sa i përket projekteve dhe kërkimit shkencor. Po ashtu do duhet që të merremi seriozisht me çështjen e rënjes së numrit të studentëve për sa i përket disa degëve në Universitetin e Durrësit. Ne jemi nga universitetet më pak të prekura për sa i përket rënjes së numrit të studentëve, por
jemi të afektuar dhe ne si çdo universitet tjetër nga ky fenomen. Unë gjykoj që kartvizita më e mirë për të pasur student në auditorin, në auditoret tona janë vetë studentët. E për këtë arsye gjykoj se Universiteti Durrësit do të duhet të punojë në funksion të gjallërimit të jetës studentore. Ne jemi një kampus universitar pa një godim për studentët dhe ka ardhur momenti që ky kampus të ketë dhe një konvikt studentor dhe për këtë në takimet që kemi pasur edhe me institucionet e tjera, por edhe me vetë ministren e arsimit, ka qenë ajo që ka kërkuar që Universiteti të Durrësit i mungon realisht një godim për studentët dhe neve kemi hapësira për të ndërtuar një godim për studentët. Në këtë mënyrë do të ketë edhe pak gjallëri studentore jeta në kampus, do të duhet të fokusohemi shumë në transportin për sa i përket studentëve, sepse ne e ndjejm që kemi një problem të transportit për studentët tan. Do të duhet të akordojmë fondet posaçme për qeverinë studentore që studentët të zhvillojnë aktivitetet e tyre dhe kemi eksperienca shumë të mira, sidomos nga fakulteti jon, ku të paktën një herë në javë ka pasur aktivitete ekstrakurrikulare për studentët tan. Do të duhet që në fillim të këtij mandati 4 vjeçar të krijojmë një platformë ndërveprimi dhe bashkëpunimi me aktorët e tjerë, sidomos me aktorët që janë të interesuar për specialistët që ne prodhojmë. Kjo platformë do të shërbejë jo vetëm për studentët dhe për këta aktorë të lidhen me njëri tjetrin, por na shërbejë edhe neve për të rregulluar kurrikulat tona sipas kërkesave të tregut të punës. E për më tepër, kjo lloj marrëdhënie do t'i mundsojë studentëve tan të zhvillojnë praktikat mësimore dhe të jenë ata të parët që të mund të përqafohen pastaj nga këto organizata apo nga këto institucione për të punësuar pasi të diplomohen nga ne. Me bindjen se provoja, por kushtimi dhe vizioni ku me angazhohet se ardhmja e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës do të sjellë një epokë të re zhvillimi dhe suksesi për institucionin.